Serbia dhe Kosova pranuan të heqin dorë nga lëshimi dokumentave të përkohshme për hyrje-daljet në kufi, duke i vënë kapaku një prej çështjeve që rindezi gjakrat në veriun e Kosovës, por ndërsa u mendua se tensionet ishin drejt shuarjes, me disa që e panë madje marrveshjen si njohje të pavarësisë nga Beogradi, mosgjetja e një zgjidhje për çështjen tjetër të rëndësishme atë të targave, bën që paqja në veri të jetë ende në nënkërcënim. Kryeministri Albin Kurti tha gjatë fundjavës se është i vendosur për reciprocitet të plot, dhe se nga 1 shtatori do të hyjë në fuqi vendimi që kërkon zëvendësimin e targave të lëshuara nga Serbia me ato të Republikës së Kosovës. Në një intervistë për mediat vendase, kryeministri Ana Brnabić, e cila mori një mandat të ri në kryet e ekzekutivit serb, tha se një periudhë paqëndrueshmërie pret vendin më 1 shtator, pasi sipas saj Albin Kurti nuk e do paqen dhe nuk është gati për një kompromis për targat. Ali zašto nam dolazi nestabilnost 1. septembra? Pa zato nuk jemi dakordsuar për asgjë lidhur me targat. Albin Kurti nuk është gati për kompromis. Ne propozuam zgjidhje të caktuar, targa me status neutral KS, por ai nuk i pranoi dhe bisedimet po vazhdojnë. Nuk e dim se çfarë mund të ndodhë pasi Kurti nuk e do paqen. Destabiliteti i shërben atij si një alibi për të mbuluar probleme që nuk mund të zgjidh. Brnabić bëri thirrje për unitet kombëtar për të përballuar ato që i quajti kora të vështira. Sakaq presidenti Aleksandar Vučić ripërsëriti se marrveshja me Kosovën për dokumentat e identifikimit është thjesht verbale dhe nuk nënkupton njohjen e pavarësisë. Ai tha se Serbia arriti të nxjerrë më të mirën e mundshme nga ujdia, duke u referuar deklaratës së Kurtit për vendosjen e reciprocitetit të plot. Presidenti serb tha se kjo do të thotë se ai dëshiron konflikte dhe probleme të vazhdueshme. Unë dhe Serbia du të luftojmë për mbrojtjen e njerëzve tanë, ishte paralajmërimi i Vučić.